Ce doamne. Îți fac să mă. Opa! Hop! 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 E, ce stupur zbani doar să mi-o buim, na? Ata, Iana, ta vorrit. Ardit, ardit. Tanishik Jokov. Post, it's my homie! Arnoft, it's my love! Hey, na! Hey, na! Stunen! Arsha ju alon energjia. Hornani, më shate. Baj. Na me ec, apo? A do një banor. Na një që ka njërë. Qërë e? Kushtë në ta? Po, vama e këtë. Po, vama. Qërë e? Vama. Qërë e? Qërë e? Qërë e? Qërë e? Zavez bab, për shumë shkurten. Më njëro. Hëtë të në të borje! Këtë të kërë shumë? Mirë se erdhët, it's my love, të it's my home. Na, masi shpia e juj. Spa fërni dashni, tham t'ju bimi it's my love atë, ha? Ose nëse ju i një t'u afru dashni, të mësojnë t'a tri, që ishme marrë dashni për josh. Po? Shtunën e nisim, it's my love. Në thonë, sonë të kemi gjithë, shtunën del. Që kini qef ju shojmë edhe juve. Pjë pëlqenë. A kini nëjë pytje, s'keni, që që kojë?
Mashallah, mashallah. Ky është Arieli, konkurrenti i ri, vjen nga Fieri. Fierak. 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 Niko në njëni prej fundit sezonës kalume. Niko vjen nga Gjakova. Rex Recepi vjen nga Lipjani. Është një piftyave interesante që si vjetë dhe t'i kemi. Ka shumë rrës. Arba vjen nga Peja. Greki zvjen hitë që tu konë një gjatë. Piqë është... Qëtu ka qërë në Greki? Piqë është kriju universi dhe bota, Greki që aty ku. Nëse din ku është anë. Freda vjen nga Shqipëria, nga Kruja. Po është me se gjesh ka sletë Skënderbeu. Kjo vërët me dita është koni është si. Për koni në Skënderbeu. Koni është pejnë. Amo është Skënderbeu. Për Skënderbeu që se kem dita është koni është pejnë. Për që ato e koni është pejnë. Për interesant, ka zi që ti kinaj të shpotat. Të parzmore. Dhe Dani nga Lipjani. Të tjera i harrova, Dani në njëni, jenë edhe shikus t'juj, edhe ju do t'jeni shikus të tyre. Ariel, kjo është El Medina, është Arditi, është Shkurta, është Greko, Igli, është jehi filljave në parë Zavën Zbaba dhe vitë Zavën Zbaba, të më është Niki, edhe pse s'është më Zavën Zbaba, tash Zavën Zbaba është Magi, është Filoreta, është Kri, po bashkën ato se janë dyjat një kandidat, është Lenti, edhe është Albiosi. Ta e në ta që po mbajnë barën bishpinë të It's My Home-it, që po i lojnë njerës të kanë 24 orë pa fjetë. Edhe, që shto? Nëse keni dikush në ekipje, Inshallah suksese, inshallah jeni aktiv, inshallah bëheni bashkë, që është ju dëni, normal, sinceriteti është rëndi parë. Una? A të rëbashkë gjithë femë? A në vinë, tash të vinë këtë orë. Më sugutni, këtë shkonë step by step. Po, më rëmbesh në tash, këtë që më lojme ma qinë, dikush me ma qinë, dikush me dojme.